Dashi. Të lindur më, 21 mars, 19 prill. Në marrëdhënie, sot do të ndiheni më të hapur për të ndarë ndjenjat tuaja me partnerin, gjë që mund të forcojë lidhjen tuaj. Në punë do të përballeni me një sfidë të papritur, por do të gjeni zgjidhjen e duhur fal vendosmërisë suaj. Kujdesuni për shëndetin duke shmangur stresin dhe duke gjetur kohë për relaks. Në aspektin financiar, është koha të jeni më të kujdesshëm me shpenzimet për të shmangur vështirësitë në të ardhmen. Demi. Të lindur më, 20 prill, 20 maj. Sot do të keni mundësi të diskutoni çështje të rëndësishme me partnerin, duke forcuar mirëkuptimin mes jush. Në punë, pritet një ditë produktive, sidomos nëse bashkëpunoni me kolegët. Shëndeti është stabil, por mos e neglizhoni aktivitetin fizik. Financat duken të qëndrueshme, por është mirë të shmangni investimet e mëdha për momentin. Binjakët. Të lindur më, 21 maj, 20 qershor. Një takim i papritur mund të sjellë emocione të reja në jetën tuaj sentimentale, ndaj jeni të hapur ndaj mundësive. Në aspektin profesional, bashkëpunimi me të tjerët do të jetë kyç për suksesin tuaj sot. Kujdesuni për shëndetin duke konsumuar ushqime të shëndetshme dhe duke pushuar mjaftueshëm. Në planin financiar, shmangni shpenzimet e panevojshme dhe ruani një buxhet të balancuar. Daforia. Të lindur më, 21 qershor, 22 korrik. Në dashuri, sot mund të ndjeni nevojën për më shumë intimitet dhe komunikim të hapur me partnerin. Në punë, do të keni mundësi të përmirësoni një projekt të nisur më herët fal këmbënguljes suaj. Shëndeti kërkon vëmendje, ndaj mos neglizhoni simptomat e vogla. Financat janë të qëndrueshme, por është mirë të bëni plane për të ardhmen. Luani. Të lindur më, 23 korrik, 22 gusht. Marrëdhëniet romantike do të jenë në qendër të vëmendjes sot, ku një bisedë e sinqertë mund të sjellë qartësi në ndjenjat tuaja. Në punë, pritet një ditë me rezultate pozitive nëse arrini të përqendroheni tek detyrat kryesore. Kujdesuni për shëndetin mendor duke kaluar kohë me persona pozitiv. Në aspektin financiar, mund të merrni një lajm të mirë që ju ndihmon të stabilizoni të ardhurat. Virgjëresha. Të lindur më, 23 gusht, 22 shtator. Sot do të ndiheni të afërt me partnerin dhe do të shijoni momente të këndshme së bashku. Në punë, përkushtimi juaj do të vlerësohet nga eproret, çka mund t'ju sjellë një mundësi të re. Shëndeti është i mirë, por mos harroni të bëni ushtrime për të mbajtur trupin në formë. Në financa, është koha të kurseni më shumë dhe të shmangni rreziqet. Peshorja. Të lindur më, 23 shtator, 22 tetor. Një bisedë e thellë me partnerin mund të zbulojë ndjenja të fshehura dhe të sjellë harmoni në marrëdhënie. Në punë, mund të merrni një përgjegjësi të re që ju motivon për të dhënë më të mirën. Kujdesuni për shëndetin duke shmangur lodhjen e tepruar dhe duke pushuar sa duhet. Financat kërkojnë vëmendje, ndaj planifikoni shpenzimet me kujdes. Akrepi. Të lindur më, 23 tetor, 21 nëntor. Sot do të ndjeni një energji të re në jetën tuaj sentimentale, duke sjellë pasion dhe harmoni. Në aspektin profesional, bashkëpunimi me kolegët do të jetë thelbësor për të arritur qëllimet tuaja. Kujdesuni për shëndetin duke ushqyer shëndetshëm dhe duke bërë lëvizje të rregullta. Në aspektin financiar, mund të dalin shpenzime të papritura, ndaj jeni të përgatitur. Shigjetari. Të lindur më, 22 nëntor, 21 dhjetor. Në dashuri, mund të ndiheni më të afërt me partnerin fal një gjesti të vogël, por të rëndësishëm. Në punë, një ide e re mund të marrë vëmendjen e shefit dhe të sjellë mundësi të reja. Shëndeti është i qëndrueshëm, por mos harroni të hidratoheni dhe të bëni pushime të shkurtra gjatë ditës. Financat janë në një fazë të mirë, por mos e teproni me shpenzimet. Britsjapi.
Të lindur më, 22 dhjetor, 19 janar. Marrëdhëniet personale kërkojnë më shumë durim dhe mirëkuptim sot, ndaj dëgjoni me kujdes partnerin tuaj. Në punë do të përballeni me sfida të vogla, por këmbëngulja dhe organizimi do t'ju ndihmojnë t'i kapërceni. Kujdesuni për shëndetin mendor duke praktikuar teknika relaksuese. Financat janë të qëndrueshme, por shmangni huazimet e panevojshme. Ujori. Të lindur më, 20 janar, 18 shkurt. Sot mund të ndjeni nevojën për të bërë ndryshime në jetën tuaj sentimentale, të cilat mund të sjellin freski në marrëdhënie. Në punë do të keni mundësinë të tregoni aftësitë tuaja dhe të fitoni besimin e kolegëve. Shëndeti është i mirë, por mos neglizhoni ushqimin e shëndetshëm. Në aspektin financiar, është mirë të keni kujdes me shpenzimet impulsive. Peshqit. Të lindur më, 19 shkurt, 20 mars. Një moment i veçantë me partnerin do t'ju bëjë të ndiheni të vlerësuar dhe të dashur sot. Në punë, dita është e përshtatshme për të përfunduar detyrat e mbetura dhe për të planifikuar hapa të rinj. Kujdesuni për shëndetin duke shmangur ushqimet e rënda dhe duke bërë aktivitet fizik. Në financa, mund të përfitoni nga një mundësi e vogël për të rritur të ardhurat.